Të nderuar miq, të dashur besimtarë, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të gjithë ju. Në ciklin e emisioneve tona Koha për Iftar, jemi zhvendosur sonte në Xhaminë e Xhurës dhe do të bashkëbisedojmë me dy zëvendësmyftitë e qytetit të Tiranës, me Imam Bilal Teqa dhe Imam Eriol Haxhiu. Imam i nderuar, Gjatë këtij muaji besimtarët duke agjëruar, duke u privuar nga disa prej nevojave të tyre fizike, siç janë edhe ushqimi dhe etja, njëkohësisht bëhen edhe më të ndjeshëm dhe bëjnë më shumë empati edhe për vuajtjet dhe sakrificat që bëjnë njerëzit që nuk kanë shumë mundësi ekonomike. Në këtë kontekst dëshiroja t'ju pyesja, cilat janë mënyrat në të cilat njerëzit bëhen më solidarë gjatë këtij muaji? Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Allahut, të plotfuqishmit, gjithdijshmit. Ju falenderoj për emisionin. Zoti ju bekoftë edhe Allahu i bëftë begata të gjitha emisionet të cilat përcjellin mesazhin e bukur edhe përcjellin uh, idetë edhe inspirimet e bukura për zemrat edhe për shpirtrat e besimtarëve. Në muajin e Ramazanit, në muajin që hapen dyert e mëshirës edhe dyert e mirësisë, pa dyshim që zemra zbutet, shpirti zbutet gjithashtu edhe solidarizohet shumë me njerëzit. Thuash format e solidarizimit me njerëzit, domethënë ose me krijesat e Zotit, është një term shumë gjithëpërfshirës, sepse solidarizimi ose ndihmesa për tjerët ose bamirësia, nëse do të themi, është çdo gjë e cila i vjen në shërbim dikujt që ka nevojë për diçka. Pra duke filluar edhe që nga buzëqeshja, edhe që nga fjala e mirë, që nga shpresa që i jep dikujt, rruga që i hap dikujt, domethënë, qoftë edhe ndihmesë me mund fizik ose me diçka, domethënë, monetare ose ekonomike. Ndërsa në të gjithë vitin besimtari mundohet të reflektojë mirësi, edhe mundohet që të përhapi, domethënë të mirën tek të tjerët, siç na orienton i madhi Zot i qofshim falë. Sidomos në muajin e Ramazanit, ashtu siç na mëson edhe profeti jonë i dashur, paqja e Zotit qoftë me të, Kane Resulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwad an-nas wa ajwad ma yakunu fi Ramadan. Domethënë ishte njeriu më bujar nga të gjithë njerëzit e tjerë, me shembuj po flasim, me gjëra konkrete dhe kulmin e bujarisë ai arrinte e arrinte pa dyshim në muajin e Ramazanit, që është edhe muaji i Kuranit, muaji i orientimeve, muaji i shpalljes hyjnore, domethënë i shpirtit. Dhe bëhet fjalë që në këtë muaj njeriu domethënë E para është mirë që të ftojë të tjerët, domethënë për vepra të mira. Kjo është një formë shumë e lartë e solidaritetit, e solidaritetit, domethënë nga ana morale, nga ana shpirtërore. Sepse duke e shtyrë dhe duke e nxitur dikë që të bëjë vepra të mira, ë i heq, domethënë atij një barrë të madhe ose i hap shpirtin edhe zemrën, i tregon domethënë një hapësirë të madhe që i fut kënaqësi në zemër. Për Zotin, më shumë o vlla Goni, kam përshtypjen që kënaqen ata të cilët japin me shpirt sesa ata që përfitojnë nga sadekaja ose nga mirësia, nga solidariteti që bëjnë njerëzit. Në këtë muaj ka domethënë forma të ndryshme që besimtarët i praktikojnë, duke filluar që nga zekati që japin i pasurisë, duke filluar nga sadekaja që nuk është zekati, është çdo lloj forme tjetër, domethënë përveç zekatit që është vullnetare, jo obligative siç është zekati. Mund të jenë iftaret e Ramazanit, mund të jenë syfyret, Domethënë mund të jenë ndihmesa të ndryshme pastaj që ashtu që njerëzit i aplikojnë, domethënë në këtë muaj të begatë. Dhe kam parë, domethënë, kam parë që e, njerëzit mezi e presin muajin e Ramazanit, duke qenë se është muaj i, i mëshirës, i mirësisë, i paqes, domethënë sikur mezi presin që të startojnë një faqe tjetër në raport me Allahun dhe e, mezi presin që të shtojnë veprat e mira edhe të kënaqin Zotin, gjithashtu edhe të afrohen edhe me zemrat e krijesave. I nderuar imam, unë do të ndalesha pak tek sadakaja. Cili është koncepti i sadakas në fenë islame dhe cila është etika e dhënies në përgjithësi dhe e dhënies së sadakas në veçanti? Sadakaja në fakt është një term që përfshin shumë lloje të bamirësisë brenda saj. Dhe është shumë interesant një hadith që transmetohet nga Ebi Musa, e thotë që tha profeti alayhi salatu selam që për çdo individ, për çdo musliman dhe besimtar duhet sadaka. Dhe pyet, o i dërgumi i Zotit, në qoftë se nuk ka mundësi, Atëherë thotë, ky besimtari punon, bëhet i dobishëm për vete, ndihmon edhe të tjerët. Po në qoftë se nuk ka mundësi ta bëjë edhe këtë, profeti e mëson, thotë, ndihmon një person i cili nuk ka takat për të plotësuar nevojën e vet. Pra i shërben atij për të qarë hallet, për të kaluar ato shqetësimet dhe problemet. Po në qoftë se edhe këtë nuk e bën dot, atëherë profeti thotë, e udhëzon për tek e mira dhe ndalon nga e keqja. Po i dërgumi i Zotit, po edhe në qoftë se këtë nuk arrin dot që ta bëj, edhe shumë interesant thotë që të mos i dëmtosh të tjerët, edhe kjo është një lloj sadakaje që ti e jep për veten tënde. Duke parë nga këtë, Islami është fe shumë madhështore, nuk e ka përkufizuar ose kufizuar ndihmën vetëm tek çështja materiale, por edhe tek çështja shpirtërore. Duke u nisur nga këto ka shumë lloj sadakash. Sadakash me fjalë të mira, sadaka me këshillë të mirë, sadaka e dhënë duke ndërmjetësuar dhe gjykuar ndërmjet dy njerëzve me drejtësi, Ka pastaj sadaka e cila jepet me anë të, të veprave, ka dhe sadaka e cila jepet me anë të pasurisë. Islami i ka këshilluar gjithmonë dhe i stimulon ato besimtarë që të jenë bamirës dhe të japin sadaka. Është shumë interesante, sidomos muajin e Ramazanit, robi duke u privuar nga disa begati ose disa gjëra që në ditët në muajt e tjerë i ka normale, e kupton se sa i varur dhe se sa shumë nevojë ka për të mirat dhe begatitë e Zotit gjithësisë. Edhe ajetet të cilat stimulojnë për bamirësinë, stimulojnë për sadakan, këtë ia kujtojnë njeriut. Për shembull, kur flitet për veçoritë e njerëzve të devotshëm, thotë nga gjërat që ne ua kemi dhënë atyre, ato japin. Ose është në në surën Kasas një ajet shumë interesant, thotë me gjërat që Allahu të ka mundësuar, kërko që të fitosh botën e përjetshme. Por mos e harro as riskun që të takon nga dynjaja dhe bëj mirë ashtu siç Zoti të ka bërë mirë ty. Pra ia kujton njeriut mirësitë dhe begatitë e Zotit gjithësisë dhe të njëjtën kohë e stimulon e shtyn ato që të kontribuojë për njerëzit e tjerë. Një formë tjetër që e stimulon shumë interesante në hadithin e profetit Muhammed alayhi salatu selam, besimtarët cilësohen si vëllezër. Dhe kjo e bën besimtarin që të jetë më i ndjeshëm për nevojën e besimtarit, për nevojën e atij vëllait që falet në xhami. Dhe e, të njëjtën kohë e mëson dhe i thotë atij që kjo gjë që bëhet në dynja nuk ngelet ndërmjet dy personave, por kjo e, thith, si të thuash, edhe bereqetin dhe ndihmën e Zotit gjithësisë. Në hadith thotë besimtari është vëllai i besimtarit. As nuk e braktis atë e as nuk i bën zullum, padrejtësi atij. E kush vrapon në ndihmë të vëllait të vet, Zoti është në ndihmë të atij njeriut. E kush largon një shqetësim, një brengë nga besimtari, Allahu largon një shqetësim nga shqetësimet e tij që do të ketë ditën e llogarisë. Edhe e mbyll hadithin me këtë shprehje, e kush e mbulon një të metë një besimtari, Zoti i gjithësisë e mbulon të metat e tij. Pra, format e sadakas janë shumë të ndryshme. Kur e shikojmë nga shembulli i profetit Muhammed a.s. dhe nga jeta e sahabeve, Kemi forma shumë të çuditshme të sadakas. Ka nga ato që kur ka qenë nevoja ka dhënë të gjithë pasurinë e vet. Ka nga ato që ka qenë nevoja profeti alayhi salatu selam i ka këshilluar që të jepen vetëm një pjesë të asaj, që të mos i linin trashëgimtarët të varfër, që të ishin nevojtarë ndaj njerëzve të tjerë. Ka nga forma të tjera që i stimulon qoftë edhe me një hurmë që të japin sadaka në mënyrë që kjo ndjenja e bujarisë të kultivohet vazhdimisht tek individi edhe të të mos të mos shuhet. Format e dhënies së sadakas, ajo që është më e pëlqyera dhe ajo që është më e dobishme është sadakaja e dhënë fshehtazi. Sepse edhe ai personi që jep sadakan ndoshta nuk e ndjen veten të veçantë, ndoshta nuk përfshihet nga këto ndjenjat se shiko unë po jap, unë po kontribuoj, por dhe ai personi i cili përfiton nga sadakaja nuk ndjehet inferior. Dhe prandaj në një hadith tjetër kur përmenden kategoritë e njerëzve që do të jenë në mbrojtjen e Zotit ditën e gjykimit, thotë ai që jep sadaka, po e fsheh aq shumë atë sa që dora ai që jep dora e djathtë nuk e shikon dora e, e majtë. Pra është e fshehtë në shumicën e rasteve, madje në shtetet islame, duke qenë se është kultivuar shumë kjo kulturë, ka pas qenë disa gurë sadakash që, që quhej, dhe kush shkonte linte aty, nuk e shikonte kush sa linte edhe si s'linte, ndërsa kush shkonte i që ishte nevojtar, merrte nga aty dhe nuk e, e kuptonin njerëzit e tjerë, a po merrte sadaka, apo po linte e, sadaka. E gjithashtu muaji i Ramazanit, siç e përmendi dhe hoxha i nderuar, është muaj kur e, e, në përgjithësi njerëzit përpiqen që të merren më shumë me botën shpirtërore, përpiqen për e, që të merren më shumë me adhurimet, dhe prandaj Imam Shafiu ka thënë që muaji i Ramazanit është muaji ku është më e pëlqyer që personi ta ta shfaqë atë bujarinë e tij, edhe nga shembulli i profetit alayhis salatu selam që thotë që gjithmonë ka qenë bujar, gjithmonë ka ndihmuar, por ama kur vjen e, kur flitet për veprimin, bujarinë dhe mënyrën si ka dhënë sadakan në muajin e Ramazanit, bëhet një krahasim me erën e furishme. Siç era e furishme i, i shpërndan gjërat, ashtu dhe profeti alayhis salatu selam shpërndante çdo lloj mundësie që kishte në dorë për të ndihmuar njerëzit dhe besimtarët nevojtarë. E, Imam Bilali, në fakt, në ditët e sotme kur njerëzit janë bërë jashtëzakonisht individualista, këshillat e fesë në lidhje me qoftë me ndihmën, me solidaritetin, qëndrojnë shumë madhështore. E, unë doja të pyesja më konkretisht, kujt i jepet sadakaja? Dhe a janë të obliguar të gjithë besimtarët që pavarësisht gjendjes së tij pasurore të japë sadaka? Kemi dy dy terma ose dy institucione, në qoftë se do t'i quajmë të tilla. E para është zekati, edhe e dyta është sadakaja. Zekati që është i detyrueshëm për ata të cilët kanë domethënë një nivel pasurie të caktuar që përcaktohet kuota e zekatit dhe sadakaja është për këdo që i lind në zemër dëshira për të ndihmuar diçka ose për të ndihmu dikë, domethënë. Dhe desha të ndalem pak tek të dy termat. Fjala zekat, po ta shikosh nga termi gjuhësor do të thotë pastrim, zhvillim. Do të thotë ë rregullim, përmisim. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Prano thot o profeti i Allahut prej pasurive të tyre një lëmoshë, e ka fjalën për zekatin, e cila i pastron ata dhe i i i rregullon shpirtin edhe zemrën. Pra institucioni i zekatit është pastrim si për pasurinë, sepse presupozohet që gjatë vitit, për shembull, një herë në vit që jepet zekat, gjatë vitit njeriu mundet pa dashje, se nuk mendohet që besimtari të punojë në haram ose të fitojë nga harami. Mundet të jetë përzier diçka. Dhe kjo pjesë e zekatit që është 1/40 e pasurisë, domethënë e kuotës që ka në fund të vitit, është pastrim, nuk i përket vetë personit, është pastrim nga pasuria e tij, domethënë për pasurinë, gjithashtu edhe për shpirtin edhe për zemrën, me e pastru nga gjynafet edhe nga mëkatet. Domethënë si bindje ndaj urdhrit të Allahut, por edhe si vepër humane edhe madhështore që po bën. Ndërsa sadekaja, sadekaja dalim te ajo që është vullnetare, nuk është detyrim. Sadeka, domethënë vjen nga fjala vërtetësi. Ç'kuptim ka vërtetësi? Vërtetësi, ti ke diçka në dorë, pra është e prekshme, një pasuri, një mall, dhe ti po e jep këtë për hatër të Zotit për diçka që ti nuk e ke të prekshme, po ti pret që ta fitosh. Pra është diçka që ti e beson në shpirtin tënd, në zemrën tënde, në botën e gajbit, s'e ke pa me sy. Ti diçka që e ke të prekshme, e jep për ditë, pra kjo është vërtetësia e imanit, vërtetësia e besimit që ka njeriu ndaj Allahut xheleshanuhu. Dhe imagjino domethënë njeriu ose besimtari kur i mendon të dyja këto, njëra është pastrim, zhvillim, është rritje, është pastrim i mëkateve, a? Tjetra është vërtetësi e imanit edhe e besimit që ke tek Allahu xheleshanuhu. Në këtë moment Imagjino domethënë se ça ça kënaqësie duhet të ndjejë besimtari ë kur e kupton që Allahu i ka mundësuar që nga pasuria që i ka dhënë, jo vetëm që i ka dhënë mirësi plot, po i ka mundësuar edhe që të kuptojë që e, duhet me bo mirë nga kjo pasuri. Është shenjë falënderimi ndaj Allahut xheleshanuhu. Është shenjë mirënjohje. Imagjino, ë dikush të jep diçka dhe ti këtë diçka që të ka dhënë ta përdorësh kundra dëshirave ose kënaqësisë të atij që ta ka dhënë. A do ishte absurde. Ndërkohë që ti e përdor këtë diçka në vijushmëri po themi ose në përputhje me atë që e kënaq atë që ta fali. E njëjta gjë, nëse pasurinë njeriu do ta çojë në haram ose njeriu do ta çojë për gjëra të dëmshme, me dëmtu të tjerët, po themi, ose me i hy në hak dynjas. Vallai kjo. Është formë mosmirënjohje dhe formë, domethënë, përbuzje ndaj mirësive të Allahut. Ndërsa kur e jep për diçka që Zoti kënaqet vetë, sa të kanë. O sa tekste që ka për zekatin edhe për sadakan. Sa tekste ka, sa shumë e lavdëroi Allahu, sa shumë e lavdëroi profeti alayhis salam këtë vepër kaq të madhe që besimtarët e bëjnë me shpirt edhe me zemër. Imagjino, kush do që Zoti ta shërojë nga sëmundja, le të japë sadaka. Hadith. Kush do që Zoti t'ia shtojë pasurinë, le të japë sadaka, ma nekasa malun min sadaka. Asnjëherë nuk paksohet pasuria nga sadakaja. Kush do që t'i zgjatet jeta, le të japë sadaka. Kush do që t'i shtohet bereqeti, le të japë sadaka. Kush do që të fitojë kënaqësinë e Allahut, le të japë sadaka. Kush do t'i pastrohen mëkatet, le të japë sadaka. Kush do që të strehohet nën hijen e arshit të Allahut ose nën hijen e sadakasë tij, le të japë sadaka. Kush do që të fitojë kënaqësinë e Zotit se Allahu inna Allahu yuhibbul muhsinin, Zoti do bamirësit, le të japë sadaka. Domthon ka aq shumë, ë, aq shumë mirësi sadakaja që po t'i numërosh një ditë unë po i numëroja rreth 25-30 mirësi që janë të përmendura në tekstet fetare. Dhe në momentin që njeriu e jep sadakan, kush duhet të kënaqet më shumë? Ai që e jep apo ai që e merr? Subhanallahu. Ai që e jep që ia mundësoi Allahu ta japi apo ai që e merr. Imagjino po të hysh ke sadakaja. Njeriu kur e bën nijetin me dhon sadaka, po nuk ka, nuk gjen çfarë të japi. Ka disa histori dhe disa ngjarje që kanë ndodhur në kohën e profetit alayhi salatu selam, paqja e Zotit qoftë me të, që thotë që njeriu duke e pas nijetin ose qëllimin të saktë edhe dëshirën e madhe në shpirt, edhe pse konkretisht nuk mund të japi diçka, Allahu ia shkruan sevap sikur e ka dhënë. Subhanallah. I madh është Allahu për Zotin. Mirësi e madhe prej Allahut xheleshanuhu. Dhe në në këtë drejtim, domethënë ai që e bën me shpirt edhe me zemër një sadaka për hatër të Zotit. Vallai mundet që të ndihmojë ata të cilët, domethënë janë në nevojë. Dhe është nga gjërat që e kënaq Zotin shumë. Thotë profeti alayhi salatu wasalam, më i dashuri i krijesave tek Zoti është ai që është që fut gëzim zemrat e njerëzve, që fut gëzim zemrat e njerëzve. Domethënë një familje që janë në gjendje të vështirë, s'kan, për shembull, të hanë ose nuk kanë veshje ose nuk kanë, ose nuk mbyllin dot hallet në fund të muajit. T'i bëhesh krah atyre, kjo është nga veprat që Zoti e gjithësisë, domethënë Zoti i gjithësisë e e pëlqen jashtëzakonisht edhe jashtë mase. Dhe me të vërtetë sikur gjithë njerëzit të jepnin zeqatin dhe sadakan e tyre, vështirë se do të ngelte nuk do kishte më probleme ekonomike në botë. E vërtetë për Zotin. Imam Riu. Ramazani natyrisht është një periudhë e bekuar kohe, por janë ditë të numëruara dhe kalojnë shpejt. Po pas Ramazanit, si duhet sillet besimtari në raport me solidaritetin, me ndihmën që duhet t'i japë të tjerëve? Në fakt, muaji i Ramazanit është është një muaj ose një periudhë me të cilën në të cilën besimtari edukon veten për të bërë punë të mira. Edhe me mbarimin e muajit të Ramazanit nuk është se këto punë mbarojnë dhe këto punë duhet të braktisen. Agjërimi siç është në Ramazan, Ashtu është dhe jashtë Ramazanit. Profeti ka mbajtur edhe agjërim jashtë Ramazanit, qoftë 6 ditët e Shevalit, në qoftë ditët e hana dhe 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 të enjta. Pra agjërimi vazhdon. E, iftaret prap vazhdojnë për ato persona të cilët mbajnë këtë agjërim e, nafile, siç siç quhet. Leximi i Kuranit, Ramazani është muaj që ka zbritur Kurani, na mëson ne që të përqendrohemi tek ai, të tregohemi më të kujdesshëm për të. Normalisht nuk është vetëm në muajin e Ramazanit. Do të vazhdojë edhe jashtë muajit të Ramazanit. Sadakaja dhe bamirësia, ajo është Bilali preku një një gjë shumë interesante. Në fakt edhe kjo çështja e bamirësi, fjala infak dhe fjala nifak, pra e, bamirësia dhe dyftyrësia vijnë nga e njëjta rrënjë si folje. Dhe prandaj kanë thënë ato dijetarët që bëhu bamirës që shpëtosh nga dyftyrësia. Pra edhe sadakaja vazhdon edhe jashtë periudhës së muajit të Ramazanit. Takimet, ndjeshmëria për njerëzit në nevojë. Nuk është se duhet të jetë e, e përkufizuar brenda muajit të Ramazanit, pra të gjitha ato vepra që bëhen në Ramazan duhet të vazhdojnë edhe pas Ramazanit. Sepse Ramazani është një edukues që si thua është ndoshta gjatë vitit jemi shpërqendruar dhe disa vepra të mira i kemi lënë pas dore, na kthehen edhe një herë në në ato shinat e duhura, në atë rrugën e duhur, dhe atë rrugëtim ne duhet ta vazhdojmë e, gjatë gjithë vitit. Madje kam lexuar nga ato fjalët e dijetarëve që kanë thënë qoftë se dëshironi ta dini a u është pranuar. Ato a u janë pranuar, a u janë pranuar veprat në muajin e Ramazanit? Shikoni jetën tuaj pas Ramazanit. A do të jenë të njëjta? A do të vazhdojnë ato? Apo do të priten si me thikë, mbaroi Ramazani dhe mbaron çdo punë e mirë. Jo. Dhe profeti na ka mësuar thotë khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Veprat më të mira janë ato se pavarësisht se janë të vogla, Se ndoshta atë ritmin e Ramazanit gjatë gjithë vitit nuk e ndjekim dot, se duhet me qenë pak realist me, me veten, por ama veprat më të mira, më të pëlqyera janë ato të cilat megjithëse janë të vogla, janë të vazhdueshme. Prandaj këshilla ime, sidomos për besimtarët, do ishte në fjalë që jeta mbas Ramazanit t'i përngjasojë Ramazanit. Pra, një muaj kemi një Ramazan shumë të madh, ndoshta këto 11 muaj tjetër, ta, ta bëjmë një Ramazan, ndoshta jo aq të madh, por ta bëjmë një Ramazan të vogël në jetën tonë shpirtërore. Unë falenderoj të dy bashkëbiseduesit e mi, Zoti ju shpërbleftë për gjithë këshillat dhe fjalët e bukura që thatë. Të nderuar miq, të dashur besimtarë, erdhëm edhe sonte në fund të një pjese tjetër të emisionit Koha për Iftar. Unë ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët dhe ju lë takim nesër mbrëma. Paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë me të gjithë ju.